të rejanë të nisin Kosovar, disa kampe të organizuara, shumë punë me të rinë, thjeshtë qëfar ka të rejanë të nisin Kosovar? Po, momentalisht në të nisin Kosovar, punë të janë ka shkojnë mirë, se kena shumë aktivitete, po aktivitetet e të nisin Kosovar kanë, janë shumë të lidhë me ngusht me kohën, pasi që nësë kena fushat e mbyllura dhe kretë aktivitetet për duhet të mi bo gjatë kohës verës, pranë verës edhe pak vjeshtës, se qaj problem ekzistan, halas kena fushat mbyllura, këtu në prapavi e shenje, janë fushat në Tërkbashqen, në Prishtin, janë fushat treja në Zall, pranar të këti këse fushave është Hyda Banska, cili ka punu edhe në Gjermani si trajner, është shumë, edhe si lojtar ka qenë shumë kvalitativ dhe është një plus përveç këtu në fushave ka edhe disa Levizje dhe Mitrovicu përëru një fush për, besoj që nesër dhe të përërohet jënë dy fusha treja në Prizren ka fusha treja në Graçanic në komunën në Graçanicës dhe besoj që edhe në 2011 që ka me vazhdu që këtë trend që hapjes fushave tenisit e kene edhe një farë si iniciative cilja shkon me hapjene sa ma shumë fushave, pasi që për me arrit disa standarde na duhen fusha për me mujt me zhvillu tenisin. Se një majë rënsishëm që ka ndodh në kohët e fundit është edhe kampi i trive në Ulqin. Në Ulqin në qëllë jënë hapë 7 fusha treja, kanë qenë për Kosovës jënë kohë 20 fëmi, kina qufë 20 fëmi edhe 4 trenerat Kosovës, kanë qenë jënë kohë 20 fëmi matë mirë të Kosovës, si pas ranglistës prej 10-16 vjetë. Kampi ka qenë shumë i sukseshëm, pasi që edhe fëmit ka marë prevoja treja në punë, po edhe ka qenë prevoja mirë me trenerat, që kanë punu si pas programit që kanë ushtru në ITF, se janë konë trenerat e licencun. Dhe ka qenë një eksperiencë shumë mirë, se është edhe atmosfera në Ulqin ka qenë një ambient 7 fushave, cilë ato, edhe ato e në treja. Dhe qarë o konë momentalisht, edhe kina plus shumë tërnet që kanë në majtë edhe së shpeti pritet edhe mja njësë edhe kampionati liga cilja majtë zve vjetë. Së dridomi e përmendet edhe ju vete ndoshta një thembra akilit të tenisin Kosovar janë se ky sport për fatë kesh është sport e sezonal pa luet vetëm gjatë sinës e pramverës dhe verës dhe ridiku qëfar mund të presim apo mund të presim që ndoshta tenisin Kosovar që gjatë dimnit të futën ndoshta në brenda në palesër a kondë një iniciativ të tilë që sa do pak të mos e humbin formën e tërë Përshka kësti problemit, na kina bo do kontakte me klubin në Tiran edhe në klubin në Ulqin. Klubin në Ulqin o ka do më mbullu, e ka në perspektiv si vjet më mbullu, dy fusha, po edhe në Tiran. Edhe kina bo një trekansh bashkëpunimit në mes Kosovës, Tiranës edhe Ulqinit, nështa nëse nuk mund të zhvillojmë këto aktivitetet, nështa kina me pravu me bo disa aktivitete bashkë me Tiranë dhe Mulqinin një loj turniri, turne ose në ilëm kampi mes minnal aktivitetin. Edhe kjo fusha këtu egziston mundësia ndoshta që do të mbyllet, po për momentin për si vjetë 2010 në zbesaj tjera të fusha që dikush do të mbyllet edhe na faktikisht duhet më ndalë dhere vitin tjetër nuk kina mundësia që ka në perspektiv janë veç premtime, po diçka konkrete nuk kena, momentalisht. Domi i gjatë si vikendi, pikërisht në këto terene është zhvilluar edhe një turne, një mini tenis, pra një turne shumë interesant, sa një knoqën me organizimin dhe me mbarvajtën e ati turne? Po, turneun që kena organizu në klub në Relindja, është, ka qenë ma shumë ekzibicional, është ma shumë për masovizim tenisit, o ljujt një laj, sojnë mini tenis, ljujt në gjusën fush, dhe pjesëmarrja ka qenë shumë e kënaqshme, ka prej 77 vjet ka pas të li grup mosha dhe femna, gra, bura të gjithë kanë marrë pjesë dhe o konë atrakcion për të gjithë mu njoftu me raket me top tenisit dhe në atmosfera sen nuk kanë mu të marrë pjesë tenisera jo, edhe tenisera të marrën pjesë po është që është të veçantë që nuk ka gjujtje forta, gjithkush nuk është të thone që jetë tenisër që duhesh bashkë me fitu atë lojë, është ma shumë di farë shkallësie të regon me raketë dhe me top, është ma shumë për zbavitje, është me bo masovizim, me bo një edhe ata që sliun tenis, me pa një mi afru ma shumë tenisit, edhe u bo edhe si federat kina dasht, edhe me klubin Rilindja kina dasht me bo një shaj përvjetorin e kësaj nënës Terezë, e kina dasht me bo një aktivitet, si do pak simbolik.
rridomi sa një knaqër me relacionet e klube federatë. Po, atë nështë zdi sa kam, sa jem kritik, pasi që mu më doke që në punoj ma shumë se klubet, si federatë, si jo vetë mëne, po jena nën kretarë, jem jetën Adrizjona, Erbeni Shami, sekretari, fisnik Bulatovci, edhe unë e besoj që ma shumë përpunojmë se klubet, klubet, halja presim, organizim pak matë mirë në të gjitha aspektet, jenë ata në vend klubet me shty federatën të na për ndodhë kundër ta që nësi federatë për duhet me shty klubet me punu. Në relacioni normal klubi është qaj që li në shty neve me punu, po ata nuk jenë bashkë të organizun, duhet halja shumë me punu në menagjim të klubet në qatë menagjimin e klubit, që klubit pëse egziston, shka është qëlimi i klubit edhe me punu ma mirë me grupë moshe të reja. Rridomi, sigurisht, gjatë së cilës intervjisë që e kemi bërë, dhe tani për përsërisim pytim, qëfar ka të rejë në ndërkombëtarizimin e tenisit? Po, në ndërkombëtarizimin e tenisit, në unë kontaktet i kam, moj me thonë, javore, i kam me zyrtarin e ITF-it Hrvoje Zmajq, dhe janë në 2011 me siguri përshkoj me dy projekte për trajnera, cilët kanë më konë të sponsorun totalisht prej ITF-it, kome që një kam për formimin e trajnerave, referave, e rapor, dhe dash në faktikish kena mosirën zdo mledhje simpozjume që kanë me qene për Evropë prej onës ITF-it. Kena na faktikisht e kena posë dhe sirën, po ka qenë mjedja ka qenë në Rusia dhe Rusia nuk kjena të pranun pasosha tonë dhe nuk dashtë me hi pak ma në procedurat për me, bo nuk dashtë me thjesht nuk kjena dashtë miljot ata me atë punë, me qatë procedurë dhe e kjena elonë. Na vinë, si kjena punë të keqë, ma shumë duhet me punu në aspektin e mërënë, shumë duhet ma shumë me punu për marit kvalitetin, për medalë se tërkomtarizimin, na se kjena qasë ljarkë, po për medalë jashtë janë nuk kjena halja kvalitet. Në kina kvalitet duhet me punu me esenca është një anis me punu me grupë mosha treja, 18 vjetë dhe suksesin me po mas 5-18 vjetë me po a kina punu mirë, se momentalisht na një kina shka lipi mirë. A pikresht, këtu deshan të ndërlidhëm, sa një knoqën me punën me të rinë që bëbërët në për klubët Kosovarë? Po kina levizje të mira, si pas informata është levizje mirën pej që ka njës me punu me grupë mosha treja, dhe që klubi u aktivizu dhe ka shumë të interesu, normal. Dy fusha nuk janë mjaftushme për sasine atyne që duen me që kanë qef më marë. Dhe që ajo është problemi pse na koncentru në hapjen e fushave, se me hapjen e fushave për muj me arritë se ka shumë të interesu që le duen me lujtë tenis, po mungesa fushave nuk pe largonë. Plus edhe është edhe që këtë problemi që si kina fushat e mbyllën edhe smit për largohen gjatë pauzës 3 mujore, 4 mujore për faktikisht për shkuaj në sportet tjera dhe në mandej kur për janë i sezona apet në pëksejnë është problem evident cilën jena ka mundohen dyqysh me evitu se sportet të nisi si sportet individual unë e besoj që mundet me pasu kësës shumë të madhen në rinin kusovare se e kanë një natë mërënshëm fëmi tonë dhe nësi populatë që mujë me bodi shka ma shumë, po në duhen halja kushtet, ju në të punu, s'qina dhe aqë keqë, po në të halja më shumë. Të rridomi jemi në muaj në shtator, fatkesirë ndështë edhe në fundin e stinorit, për shakët ndështë prishës e motit, që falëm të presim në vardim, cilat dhe tjene aktivitetet e Federatës e Tenisit e Kosovës, e përmendëm kampionatën e Kosovës, a mund të presim ndështë edhe ndonjë organizim të ndonjë turneu? Po, na përpresim për klubit PES, na kina pas në fillim vitit, kina pas bisedat jënë konë që edhe unë kam insistu që PES me bo një turnev, se ka pas një pauz shumë vjeqare, edhe besaj që mendimin edhe federatës sume dhe të mundur në të ashtu që i gjithë qysh, kina me siguri halja ka me pas kohët mirë që PES me pas me këthy turnev PES Open për pikët, për pikat, për lejtarë tonë dhe besaj që ka më majtë. Egzistë, kanë më majtë edhe dy tërnetë mas pak edhe në Mitrovicë edhe në Gjakovë për grupë moshët ma treja dhe Liga dhe qëja ka më konë qenë krejtë për si vjetë. Në gjithdojmë i fatënërojmë shumë për bisedën, shpresojmë që intervjisën ashtë në të gjithdojmë në pej në tërnetë pej a upët. Në fëndetë dhe juve dhe të edukajgjini që nga merë informatët.
bën këzët mirë update për punën e